Sa po përballemi me një pamje të tillë kaq madhështore të heronjve kombëtar, Skënderbeun dhe Adem Jasharin, me të cilët ka dekoruar kamionin e tij, i bëjmë me shenjë të ndalet e të bisedojmë. Është Valon Kurtaj nga zhuri i Prizrenit. Po këto dy i kemi heronjt kombëtar, si Skënderbeun si Adem Jasharin. Skënderbeu mund të themi se është themelusi i shtetit shqiptar i flamurit, kurse Adem Jashari është që e ka zgjuar Kosovën prej gjumit e gjithë shqiptarët na ka bashkuar kundër Serbisë, normal më çliruar. Ndjesia për heronjt është e jashtëzakonshme, çka reflektohet në bisedën me Valonin, ndaj cilëson krenari të udhëtoshme heronjt. Po si ndjesi është krenarimi majtë këtë dy heronjt kombëtar në kamion ashtu figurat. Kamionin e ka dekoruar për një vit i gjysëm me simbolet kombëtare, flamurin dhe dy heronjt. Idenë dhe piknisjen e ka marrë thuajse nga një model i tillë i një shqiptari në Itali. Po e kam që një vit e gjysë kam bë këto pikturat, kurse kamionin e kam më shumë, që 3 vite e kam. Ne kam punën te një shok, është në Itali, është nga Shqipëria, ai ka bë vetëm Skënderbeun. Pastaj unë kam marrë, kam bë vetë kam dizajnue, me bë edhe Adem Jasharin edhe Skënderbeun, edhe i kam bë tani që marrën këto kalendara reklama dhe kam gjithë të dionte, edhe ne edhe këtë. Udhëtim të veçantë cilëson prekazin, megën e shqiptarëve, vendlindjen dhe kompleksin memorial të familjes Jashari. Por ato çfarë ka në plan të realizojë në Krujë tek Alaja Skënderbeut dhe në Lesh pranë varrit të Skënderbeut. Prekaz kam qenë, domethënë, me 28 nëntor. Kam plan me shku edhe në Krujë te Skënderbeu atje. Po do të më pyet bashkinë atje sa muj me kamion se ka lartësinë 4 metër, mos ka kablo tele si trymës apo diçka, mos ka kablo, mos mi kput me kamion. Se kam dërmen me shku edhe në Lesh. E kur fletë për dëshirat, nivelli emocioneve ngrihet në një shkallë krejt tjetër. Po dhe një dëshire kam kur të kualifikohet Shqipëria në Europian, kisha i në stadion musjel në për stadion me këtë kamion, me lojtarët e kombëtarës. Se kombëtarja shqiptare, po, tifozi kombëtarës, se kombëtarja realisht në ka bashku gjithve. Se ke shqiptarët Maqedonisë, Preshevës, Kosovës, që po luin për kombëtarën edhe shtash, kur të kualifikohemi në Euro për në Gjermani, keme pas shumë shikus.